Kjo gëgje, kjo zbroli, hatë bëllë kjo. Jena orë në Goodies, edhe në albë që të muzikë që taj copyright e allot. Që po ju i që... Jena orë në Goodies, për me orë dhe... O, vini që marimolla. Një që onda. Da. Çto kur s'na vjen kemi u shej fol. Po dava. Çto ke trosh ata bojna bot? Kjo është edo. Amje. E, mos pa prek kapuçin. O, po ta prek kapuçin. Çkë kapuçin s'm'pa. Se çkë do urtë po lip femën, asë ne ne. Se gay. Kapë. Kush është gay? Kush është gay që në një koment javë çasë do urtë. Kilo tyvi. O. Çka kena bu trusha? Çado ti lati. E birën në... E më shumë... Më t'a për... Më t'a për... Më t'a për... Jena të sajtë me Gugjin në ka bërë ramizje për mi bu dhe fëtë. Jena orë të bërë ramizje për dhe fëtë mi bu. Për e në porë për dhe, më të vëllën për të mërë. Edhe nëse si këni po alja video në që këna qitë në grupin dardë, shko këshër ne, linku në description është. A në zda se këm po t'y. Edhe shko... Edhe shkjo bëhe në subscribe channelin se ikon 26 subscribe-a. Shtu që ti rrit. Edhe shkjo në edhe like. Bro, që ta shpillon video klip jemi parë. Disane gëm bler, disane gëm vesh. Zdoj sa në real, po vja me tesh. Më shohim me dhiba e din që se mtjera. Më shohim batika dhe din që është trera. Më shohim me tiba me regët shpega. Unë trendin e bajt, i trendin e njek. Ona ndraj, këta janë du fjet. Da është një o fejk, u rejda vërtet. Qaro, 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 u rejtja. Da është një are. Ej, ej, sa dulla vi vrumë. Sa kom qafur e vëdhëri ma provës. Ej, ej, kuna e mudës. Jam vërra kuës, sa dulla vrej burës. Ej, ej, sa dulla vi vrumë. Sa kom qafur e vëdhëri ma provës. Ej, ej, kuna e mudës. Jam vërra kuës, sa dulla vrej burës. Bro, që kjo konë vdoj jam për sëtë. Kështu që mos harroni, nëse ju ka pëlqyer, mos harroni to smash the like button, edhe mos harroni me bu subscribe, edhe po ashtu prek në zilën për mu njoftu sa herë postoj në video. Do më thonë më kont njoftu. Kështu që shihemi video në radhës, peace out.